Kryetari i Organizatës së Veteranëve të Luftës së Ushtrisë së Qeverisë të Kosovës, Hysni Guxati, e ka quajtur skandalos fjalën e kryeprokurores Kimberly West me theks edhe kërkesën e saj për dënimin prej 45 vjetësh për secilin veç e veç në rastin e procesit gjyqësor ndaj ish-kryeverit të UÇK-s, raporton Ekonomia Online. Kërkesën për burgim prej 180 vjetësh për ish-krerët, Guxati tha të ketë kënaqur Serbinë dhe gjithë ata që kanë qenë kundër Kosovës. Edhe ne bashkëse ndëgjum një fjalim i saj përfundimtar i prokurorës, e cila ka skandaloze, e cila kërkoi 45 vite burg për çdo njërin prej tyre, ku do të thotë kërkoi 180 vite burg. Kjo me këtë fjalë do të thotë i ka kënaqur gjithë ata të cilët kanë qenë kundër Kosovës, kundër shërimit vendit, dhe i ka kënaqur vetë politikanët serb edhe shtetin e Serbisë. Do të thotë Serbia është sot e kënaqur me prokurorët që kanë punuar kundër shtetit të Kosovës, kundër vetë ushtrisë të Kosovës. Dhe ju ndëgjuat edhe vetë fjalimin e saj skandalos tjetrin, i cili thoshte që pjesëtarët e JK-s kanë ofenduar një qytetar i cili ka bashkëpunuar me Serbi, që i thot majmun, i thot mos bashkëpuno me Serbi, dhe ato i merren parasysh si krime lufte. Për ne këtu janë gjithat papranueshme. Unë s'dua t'i besoj fjalët së fare, dhe besoj se qytetarët nuk do t'i besojnë. Edhe fjalimi i cili tha se Clarki edhe disa diplomatë amerikanë nuk e kanë njoftuar Ushtrisën e Kosovës, që e pa vërtet. Vetë NATO-ja ka bashkëpunuar me UÇK-n, vetë Clarki ka bashkëpunuar me UÇK-n. Të gjithë kanë punuar me UÇK-n për arsye për me shiru Kosovën dhe me sulmu të saqet serbe, si në Serbi, si në Kosovë, aty ku ishin vendosur forcat paramilitare çetnike serbe. Dhe kjo është një gënjeshtër tjetër e cila mundohet kjo prokurore dhe kjo gjykat që ta bindë opinionin që Ushtria e Kosovës nuk ka pasur përkraje as nga ndërkombëtarët, që do thotë është kundërta. Ushtria e Kosovës ka pasur mbështetje dhe përkraje nga gjitha forcat politike ndërkombëtare. Kush ka diçka në pyetje, imtar. Në gjykatën speciale në Hag ka nisur faza përfundimtare për rastin gjyqësor kundër ish-presidentit të Kosovës Hashim Thaçi, ish-kryeparlamentarëve Kadri Veseli dhe Jakub Krasniqi dhe ish-deputetit Recep Selimi. Mbrojtja e Thaçit edhe të tjerëve do të nisë të mërkurën. Data 9 dhe 10 shkurt i është rezervuar ekipit të akuzës për të bërë deklaratat përmbyllëse, ndërsa mbrojtja e ish-krerëve të UÇK-s do të nisë me deklaratën e saj nga e mërkura e 11 shkurtit deri në 18 shkurt.